kemi ndeshje me Kroacinë, çfarë do bëjmë me Kroacinë? Dhe do përpiqemi të bëjmë një analizë të vogël modeste këtu në studion e Dita Jon, bashkë edhe me gazetaren e sportit Angelita Zeko, e cila ka ardhur mëngjesin e sotë. Mirëmëngjes. Faleminderit. Në fakt, është ta krisi, Italia iku, mendjen e kemi te Kroacia, ku me sa duket këtu nuk na falet asnjë gabim apo jo. Asnjë rast i humbur, fitoria duhet me patjetër, nëse duam të ecim përpara dhe në grup. Kjo është ideale, ha? Po që gabimet na falen patjetër nëse me nën kampionat e botës. Mirë, sigurisht, po e mirë, këtu ke të drejtë, po që gjithsesi, nëse kemi atë synimin tonë që të ecim dhe të çajmë përpara. Duhet futemi me tjetër besoj mentalitet se nga Italia. Si mendon? Kombëtarja besoj që tani do t'i rikthehet gjendjes së zakonshme, le të themi realitetit të vërtet që ka dhe duhet ketë përfaqësuesja shqiptare në pjesëmarrjen e saj të dytë në kampionatin evropian. U fut në ndeshjen e parë shumë euforike në këndvështrimin tim, dhe vetë drejtuesit i gjithë ambienti e frymzuan shumë kombëtaren që do mund të Italinë, do kalon të grupin, ma dje dhe mund të fiton të kampionatin Europian. Por realiteti vërtet i futbolit ton dhe i përfaqësueses ton, e cila është shumë e re dhe pa eksperiencë në arenat të tilla të futbolit Europian, është shumë e vogël për të bërë këto pretendime. Besoj që na ka kthyer me këmbë në tokë ajo humbje me Italinë, por më shumë se humbja me Italinë, e cila ishte natyrshme, nuk ishte ndonjë humbje katastrofë, edhe për sa i përket rezultatit, por edhe për sa i përket situatës në grupin ton, ku dihet që Italia, Kroacia në mënyrë të veçantë, sepse Spanjën në një farë mënyrë asnjë nuk e kemi llogaritur shumë si kundërshtar të vërtet konkurrent me ne. Kanë mes tyre një rivalitet për të qenë në vendin e dytë në grupin tonë dhe për të kaluar direkt për në fazën tjetër të kampionatit. Kështu që më tepër se na trishtoi rezultati, na trishtoi loja e kombëtares. Edhe unë mendoj që në këtë drejtim fajin e ka patur jo përgatitja e mirë e skuadrës gjatë kësaj kohe. Nuk ishte përgatitur për këtë lloj fryme, për këtë lloj përballjeje, në mënyrë të veçantë fakti që u shënua gol aq shpejt, se gjeti trajnerin dhe skuadrën të papërgatitur për të reaguar edhe për të vepruar ashtu si duhet, për të përgjigjur ashtu si duhet. Megjithatë, Italia e përmbysi ndeshjen për 10 minuta dhe ne pastaj kishim edhe 75 minuta të tjera për të luajtur futboll. Dhe prapë zgjodhëm të mos guxonim. Pra u rreshtuam atje mbrapa të gjithë me shpresën edhe sikur e tha dhe Silvinho që ti nuk mund të guxosh të luash shumë me këto skuadra se e pëson, por që jeni evropian, tre ndeshje janë. Nëse ti nuk guxon në këto tre ndeshje, kur do guxosh? Pikrisht. Këtë u kujtuan ta thoshim pasi humbëm me Italinë. Mund ta kishin thënë përpara që ne nuk kemi çfarë të bëjmë shumë me skuadra të mëdha të këtij niveli në një eveniment të tillë. Por ato fryma që i dhanë ekipit edhe fryma që i dhanë tifozërive, sepse ju e patë që tifozëria jon 52.000 veta në stadium, kishin ardhur me shpresën dhe besimin që në këtë ndeshje do të merrë një rezultat pozitiv apo jo. Ishte vetë kombëtarja që kishin thënë betarët. Në një pa e menduar me logjik fare, thjesht i doa të fitore, se ke shkuar deri në Gjermani. Që thoshin, unë do shënoj me Italinë, unë do shënoj një gol, unë do shënoj dy gola, presidenti tha ne do fitojmë 1-0 me Italinë, Italia është skuadra që do kalojmë në grup, Italia është skuadra më e dobët e grupit tonë. Të gjitha këto, të gjitha këto tregojnë që ne ishim një skuadër e pa konsoliduar edhe nga ana psikologjike, dhe në një farë mënyrë unë them që ne i gënyem tifozët tanë që erdhën atë ditë në stadium. Pëlqen apo nuk na pëlqen, tifozët tanë erdhën nga anë e mbanë botës, nga Shqipëria, nga të gjitha trevat shqiptare, por edhe nga përtej kontinentit evropian për ta ndjekur kombëtaren. Erdhën aty, dhanë gjithçka, paguan shumë shtrenjt për të ndjekur kombëtaren dhe në fund të fundit çfarë i dham ne një shkënjim total. Unë mendoj që nëse do ta kishim menduar ndeshjen ashtu si duhet, do ta kishte përgatitur trajneri ashtu si duhej, por në një farë mënyre ne duhet të ishim përgatitur psikologjikisht, do të ishim më modest, mund të kishim marrë më shumë kësaj ndeshje. Nuk është se gabuam pas atyre 10 minutave. Ne shfrytëzuam një gabim të italianëve dhe vazhduam me gabimet tona. Pra, për gjithë ata që mendojnë një gabim, po rikuperuan më pas. Se të gjithë kanë atë rastin e manajt në fund, dhe thonë na mungoi fati, na mungoi. Fati ishte me ne 30 sekondat e para kur u bë gabimi nga Rivoni Ansore, ne shfrytëzuam, mbaroi fati atje. Tani duhet të luash. Madje ai fat është e vështirë që ta kesh.
është shumë shumë e vështirë që të vi prapa i lloj fati. Besoj që i kanë marrë të gjithë mësimet dhe kanë parë ndeshjen prapë, kanë analizuar, tani vjen Kroacia. Le ta shojmë pak se si është gjendja në kombëtarët, pak edhe atë çfarë kanë thënë edhe në konferencë disa për lojtarët, Mario Mitaj konkretisht, edhe futemi pak në bisedë edhe për sfidën me Kroacinë. Ne mbështesim